Në muajin gusht këto dy shenja prisin ndryshime të mëdha. Pozicioni i planetëve sjell mundësi të mëdha për shumë shenja të zodiakut. Në marrëdhëniet private të shumë kujt, jo gjithçka shkon ashtu siç duhet, ka shumë keqkuptime, pyetje e të tjera. Këto dy shenja të horoskopit janë në pritje të ndryshimeve të mëdha gjatë muajit gusht. Nga forja. Pas një periudhe në të cilën pothuajse asgjë nuk doli ashtu siç keni dashur dhe planifikuar, do të keni një shans të ri për të bërë disa ndryshime në jetën tuaj. Ju presin surpriza të pazakonta në punë, por edhe nga familja. Nëse jeni beqar, keni mundësi të takoni një person të mirë dhe fisnik që me siguri do t'ju ndryshojë jetën. Gaforët që janë në një lidhje rrezikojnë të largohen nga partneri i jetës pa shpjegime të qarta. Prandaj gaforja në përgjithësi pret shumë ndryshime serioze në planin personal dhe jo të gjitha do të jenë pozitive. Peshorja. Shumë sprova i presin të lindurit e kësaj shenje dhe disa prej tyre do të ndikojnë në marrëdhëniet e tyre. Peshorët single do të jenë në gjendje të rindezin pasionet e fjetura, por vetëm nëse të dyja palët janë të gatshme të bëjnë përpjekje. Pavarësisht se do të ketë vështirësi në jetën tuaj personale, në kuptimin profesional, peshorja do të jetë në gjendje të distancohet nga gjithçka që e mban prapa e ngadalëson nga të gjithë njerëzit negativ që i heqin energjinë.